Në pika shkurta eliminohet nga gara Gjodi, për shkak se lujti mençëm Lorna, pavarësisht ta më pëlqen, s'pëlqen Lorna, për dallim pi Senos, kjo e zgjedhën jo ma pak aktiv, Seno e mur Angelon këtë fare. Nuk është lojtar Seno, nuk din me lujt këtë loj, pik. Po kalojmë te pika 2. Banori ma pak i preferuar, e që unë mendoj që ka me konë ajo Juela, që pa thënë? Uela, Juela? Që kjo, Juela, ka me konë ma pak e preferuar, apo varësisht kësajna, mendoj që duheni me rreziku ka 1 euro gjys, a 1 euro, varësisht me çka votoni, 1 euro gjys online, 1 euro me telefon, me votu Brikenën, nuk është koha e Brikenës me dalë. Nuk është koha e Brikenës me dalë. Jo tash, jo nga një nominim i tillë, ku ma pak i preferuari del prej shtëpisë. E në kësi raste është problematike me dita del Juela, se ti shkon kështu nominime, o tjetër muhabet, po këtu mundet me votu kush don, si don. S'po thonë zgjedhjen të preferuar, po mendoj që ish kon mirë me jap një mbështetje.